Misteri i vdekjes së adoleshentes shqiptare. Prokuroria italiane nis hetimet. Hetuesit italian kanë marrë dëshmi nga familjarët e 16 vjeçares shqiptare, e gjetur e pajet dje nga ata fërmit në shtratin e saj, ndërsa dyshojnë edhe mjekim të gabuar të saj. Hetimet po zhvillohen edhe në spitalin në Viterbo, sipas asaj që është rikonstruktuar. Babai dhe nëna e vajzës kanë dhënë dëshminë e tyre mbi gjendjen e saj para sa ajo të deklarojë vdekur. Në këtë kuptim ekziston dhe mundësia që Aurora Gracini mund të ketë konsumuar diçka vdekjeprurse. Mjekët do të dëgjohen gjithashtu në orët e ardhshme. Prokurori publik i Viterbo ka hapur një hetim dhe procedim për vrasje. Procedimi koordinuar nga prokurori Paolo Auriemma aktualisht është kundër personave të panjohur. Ministri i Shëndetësisë Roberto Speranza dërgoi një ekip inspektorësh në spital për hetime mbi ngjarjen. Gjithashtu këshilltari për shëndetin e rajonit të Lazios, Alessio D'Amato, ka urdhëruar një kontroll klinik mbi vdekjen e vajzës së re për të verifikuar procedurat klinike të kryera në spital para se ajo të ndronte jetë. Autopsia do të kryhet të martën në spitalin Viterbo. Ekzaminimi duhet të sqarojë shkaqet e vdekjes dhe të përcaktojë nëse vajza vuante nga ndonjë patologji apo ndonjë sëmundje që nuk u diagnostifikua kurrë. Prokurori gjithashtu urdhëroi marrjen e të gjitha kartelave mjekësore shëndetësore të vajzës për të rindërtuar historinë e gjendjes së saj shëndetësore të tanishme dhe të kaluar.